Të dashur miq të Radio Televizionit të Maqedonisë, programi dytë në gjuhën shqipe, përshëndetje. Në ciklin e emisioneve të cilat po sjellim për zgjedhjet lokale të vitit 17 tetorit të vitit 2021, kësaj radhe do të bisedojmë për komunën e Sarajt, ku nga katër kandidatët të cilët do të garojnë për krejun për numrin 1 të komunës së Sarajt, ftesës janë përgjigj pozitivisht dy prej tyre. Do thotë bëhet fjalë për kryetarin aktual të komunës, zotri Blerim Bexheti nga radhët e Bashkimit Demokratik për Integrim. Zotri Bexheti, kënaqësi që ju kam në studio dhe faleminderit që ju përgjigjet ftesës tonë. Faleminderit për ftesën, kënaqësia është e jona që nëpërmjet jush, mediumit juaj, të debatojmë, të informojmë qytetarët për programin tonë. Ju falënderit shumë. Ndërsa nga ana ime e majtë kam kandidatin e lëvizjes Besa, zotri Hasim Murtezani. Zotri Murtezani, kënaqësi. Faleminderit për ftesën. Besoj që do kemi kohë mjaftueshme edhe ne ta shpalosim programin ton para banorëve të komunës Sarajt dhe shikuesve tuaj. Gjithashtu janë edhe dy karrige të zbrasta si zakonisht për kundër kandidatët e dy të sapo i prezentuam, do thot bëhet fjalë për Qerim Mamutin nga Alianca për Shqiptarët dhe Alternativa, i cili nuk e pat arsyeshme të ishte pjesë e këtij debati, dhe sigurisht edhe kandidati tjetër nga ana ime e majtë është për Ilir Krosi nga Partia Demokratike Shqiptare, që të dytë nuk e pat arsyeshme të ishin pjesë e këtij emisionit, mirë po kjo nuk na pengon neve që ta zhvillojmë debatin në mes dy kandidatëve të cilët po pretendojnë krejun e komunës së Sarajt. Zotri Bexheti, po fillojmë për juve, cili ishte motivi kryesor i cili ju shtyri që prapë të kandidoni edhe për një mandat tjetër, ishin projektet e shumëta të realizuara apo thjesht vullneti dhe dëshira apo kërkesa e banorëve të komunës? Motivi kryesor është normalisht suksesi që kemi pas në këtë mandat dhe duke u dhëgjë institucionin komunë dhe duke i pas programet parasysh të cilat janë në ecje sipër, normalisht që dua t'i shërbej komunës time, qytetarve, që përfundimisht të kalem në një fazë tjetër, pasi që komuna e Sarajt është komunë në zhvillim e sipër, dhe besoj në kapacitetet që ka komuna, qytetarët dhe gjithë dashamirët që dojnë institucione stabile dhe një veprimtari, që dojet e dobishme për të gjithë qytetarët, për gjithë vendbanimet, dhe besoj në vetën time, besoj në ekipin tim, besoj në strukturat lokale të Bashkimit Demokratik për Integrim dhe gjithsesi në leadershipin e Bashkimit Demokratik për Integrim me mbështetjen që na ka dhënë në kontinuitet dhe jemi krenar për të arriturat e deritanishme në Komunë Sarajt që kemi ndikuar për një jetë më të mirë për qytetarët dhe vazhdojmë të punojmë për realizim të tërsishëm të gjitha synimeve tona që nevojitën Komunë Sarajt. Faleminderit shumë, zotri Bexheti. Zotri Murtezani, një minutë edhe për juve, se cili ishte motivi kryesor? Sigurisht se motivi ka qenë fillimisht personal, pastaj edhe partijak, ka qenë motivi edhe shoqëror. Kemi marrë një përkrahje shumë të madhe edhe nga shok, miq, dashamir të cilët na njohin. Jam kandiduar për kryetar komune për shkak se jetoj në Saraj, e dua Sarajn, e dua vendin tim, dhe planifikoj edhe pjesën tjetër të jetës time ta kaloj në Saraj. Ndjehemi gatshëm të marrë përgjegjësi për të zgjedhur hallet dhe problemet e banorëve të komunës së Sarajt, duke u mbështetur edhe në përvojën time shkollore dhe profesionale, duke u mbështetur edhe në përvojën time dhe eksperiencën 15 vjeçare të punës time që kam punuar në sektorin privat si menaxher, dhe mendoj se e gjitha ajo përvojë mund të hyjë punë komunës së Sarajt, qoftë e marrin mandatin pas 17 tetorit. Ju falënderoj shumë, zotri Bexheti, po fillojmë për juve, sigurisht se do t'i prekim të gjithë temat të cilat janë me rëndësi për banorët dhe për komunën e Sarajt, për të gjitha këto tema do t'keni mundësi të elaboroni nga 2 minuta, ndërsa do t'keni mundësi sigurisht edhe nga 1 minutë replik. Po fillojmë para se të shpalosim programin për 4 vjeçarin e arshëm, do thotë të bëjmë një retrospektiv të asaj se qka është premtuar dhe qka është realizuar brenda 4 viteve të kaluara. 2 minuta për ju, vazhdim. Mendoni unë të them të gjitha, apo të cilat i keni premtuar dhe të cilat i keni realizuar? Po, unë kom premtuar për liçenin Treska dhe kom arrit që të bëj planin urbanistik. Kom premtuar lagjen elitare e vetmja në Shkup dhe është në ndërtime sipër. Kom premtuar poliklinikë
dhe është në fund dhe duhet vitin ardhshëm edhe të funksionon dhe qytetarët e komunës Sarajt dhe të kenë mundësi që shërbimet shëndetësore publike të kryjnë në Saraj. Kam premtuar fazën e dytë të ndërtimit komunës dhe kemi realizu, kam premtu rrugë, asfaltime, kam premtu kanalizime, kam premtu ujësielëse, kam premtu zgjidhje edhe në përmahala dhe kësha thënë dhe edhe ata kemi bo shumë dhe shumë gjëra tjera që kanë qenë pjesë e programit tonë, kam premtu sala sporti, dy sala sporti në kohë pandemije, kemi arritë që të bëjmë, kam premtu meremetimin e objekteve, ndrimin e kulmeve të azbestit që janë kancerogen faktikisht dhe i kemi bo ndrimet, kam premtu një qerdhe në Kondov, qerdhja është realizu dhe fëmijët atje veç se i shfrytëzojnë benefitet, kam premtu funksionalizimin e tërsishtëm të qerdhës Sarajt dhe funksionon me kapacitet të plot dhe shumë gjëra tjera që janë pjesë e përditshmërisë, forcimin e kapaciteteve të administratës komunale dhe shumë gjëra tjera që janë pjesë e aktiviteteve të përditshme të komunës Sarajt dhe kuptohet në bashkëbisedim me qytetarët e komunës Sarajt kam vërejt një përkraje solide, do kisha thënë të shkëlqyeshme për punët që i bëjmë dhe na kanë ndihmu pavarësisht përcaktimeve partijake kur kemi dalë në teren dhe kemi pas një përkraje të shkëlqyeshme edhe nga gjithë banorët e komunës Sarajt kur është dashtë të zgjerojmë dhe një rrugë apo diçka tjetër, kështu që kemi pas një mbështetje institucionale nga gjithë qytetarët dhe jam mirënjohës, falënderues, po edhe ka dhënë edhe kontribut duke pas parasysh se komuna e Sarajt edhe pse është në zhvillim e sipër, sektori i biznesit, sektori privat është në një ndër komunat më të fuqishme në pjesën, sidomos në pjesën shqiptare, tani po flasë. Ju falenderoj shumë, zotri Vegjeti, nëse nuk ka replikë, zotri Murtezani, njashtu edhe 2 minuta për ju, qka realisht është bërë në 4 vjeqarin sa po lam mbrapa, qka realisht ka premtu kryetari aktuale dhe qka nuk është realizuar? Mirë, parimisht unë, kur mora vendimin që të kandidojmë edhe për kandidat për kryetar komune, një ndër arsyet ka qenë edhe menaxhimi i dobët apo menaxhimi i ngadalshëm i procesit të realizimit projekteve që zoti Vegjeti ka premtuar vitin 2017. Pa dashur ta banalizoj debatin, herën e kaluar që ishim në debat, unë i përmenda vetëm se disa nga premtimet që janë program i vitit 2017 që zoti Vegjeti ka marrë besimin e qytetarëve. Unë mendoj se ka dështim serios në projektet e mëdha që i ka premtuar. Ajo vjen si rezultati ndoshta i komoditetit dhe i bindjes se mund të fitohet komuna edhe pa realizu projektet. E kam fjallën për liqenin Treska që e përmendi zote Vegjeti, ka pjesë programit vitit 2017, 300 milion euro investime, 1500 vende pune, ka premtu shtëpinë e kulturës se do të ndërtohet në brenda 4 viteve, ka premtu qendrën për riciklimin e mbeturinave, unaza që do të ndërtohet të pompa e benzinës, ka premtu shkollë në sfilaret e epërme, sfilaret e poshtme, ka premtu gazifikimin në tërë teritorin e komunës Sarajt në brenda mandatit 4 vjeçar, ka premtu se gjitha vendbanimet do në kërë ujë përpije, regullimin e ujët përpije, kanalizimeve, ka premtu se do të investoj në fushën e sportit në fshatin sfilaret poshtme, dhe disa premtime tjera që konsideroj se kërkesa për mandatin e 4 është jo për të vazhduar projektet e mandatit 4, por për ti plotësuar projektet e pambaruar atë mandatit 3. Ju falënderoj shumë, zotri Murtezani. Një minutë replikë, zotri Vegjeti. Mu më vjen mirë që janë përpjek të i lexojnë programet e mija dhe të bashkimit demokratik për integrim për Sarajt edhe në vitin 2017 edhe në vitin 2021, po si duket pretendojnë të udhëheqin komunën së një mbajnë mendë mirë. Dhe si duket është si rezultati mos përvojës që ka nënkupton projekt, që ka nënkupton realizimi projektit, dhe i kanë gatru pak premtimet që ka është 2017, apo që ka është 2021, por ne jemi njërës që dalim para opinionit, dhe duhet jemi të kujdeshëm jo ndaj njëri tjetëri, se ne njemi jemi qytetarët komunës Sarajt, po për respekt ndaj qytetarëve, kur themi se ka premtu, atë e këmë në programin për herë të parë, në programin e 2021, dhe ka gjëra tjera që duhet t'i dim, s'paku t'ken një uri
elementare për realizimin e një projekti. Shumë liqeni Treska u bos komuna e Sarajcime që jenë më modhe se qeveria, gjitha ta gazetarë kur vakum shpalos projektin, planin urbanistik që është, pa plan urbanistik nuk mund të realizohet. Edhe të thushë që nuk është bo se cilin në ndërgjegjën e vetë. Po, nëse nuk ka replikë... Unë veç i sugjeroj qytetarët... Po, i sugjeroj qytetarët, për këtë që thash unë, se si janë bërë këto projekte, të marrin të lexojnë premtimet e Zotit Bexheti në vitin 2017, dhe të bindën vetë ata se gjitha ato premtime kanë dështim 70% programit 2017. Okej. Nëse nuk kene kunde replik, kalojmë në pyqen tjetër, Zotri Bexheti, prap do të afilojmë për juve, cili do të jetë programi për 4 vjeqarin e arshëm, qka realisht keni para pa dhe cilat nga projektet të cilat kanë mbet nga i program, do të shkojnë tash në programin 2021-2025? Projektet që janë rjedhse, unë për korektes nuk kom dash që dyherë dva premtoj populatës dhe nuk i kam pjesë të programit të shkruar se i konsideroj rjedhse dhe do të realizohen më një rjedhse se njerë më kanë dhënë mandat qytetarët dhe nuk i kom bo pjesë të programit. Dhe të programi është komplet diçka të rejtë? Komplet diçka e rejtë, është ato janë rjedhse, janë realizime si për edhe unë veç duhet ti mashtroj qytetarët që dhe bëja, edhe përfundonë. Poliklinika është e krimë, unë si dhe thëmë dhe bëjë poliklinika. Kur të kryët, shteti, komuna nuk kanë interes që të rije e zbrastë. Me bugjetin e vitit arshëm, do të funksionon, do të bëhet pranimi personelit mjekësor, pa isjeve të mrejshme që e nevojshme, do funksionon. Qa në ofre në këtë program? Ofre që atë që është nevoje kohës, që është nevoje qytetarve të komunës Sarajt, dhe që është nevoj e zhvillimit. Përveç 5 përbetimeve që kryetari onë Zoti Ahmeti i bëri publike para se t'i shpallosim në programet, theks të rëndësishëm dhe të veçant përmbajnë disa pika që janë pjesë e programit tim. Energetika, zhvillimi arsimit, reformat në arsim, infrastruktura mbi toksore, infrastruktura nën toksore, forcimi elementit të turizmit, dhe krimi i kushteve edhe të shumë sferave tjera që janë pjesë e përdiqëmërisë qytetarëve të komunës së Sarajt dhe të Shkupit, pasi që ne jemi komunë që gravitojmë kodër qytetit Shkupit dhe disa kompetenca janë të ndara apo të bashkreditura në aktivitetet tona të përbashkëta. Këte në ta shtyllat kryesore dhe kësha thanë dhe gjitha ata tjera që burojnë prej vendbanimeve i kemi në bon, jënë pjesë e programit në bashkëbisedim me qytetarët dhe ata na i kanë grumbullu dhe ne i kemi analizu dhe kom analiz edhe të kostës financiare sa kushton realizimi i këti programi në minimum sa është vlera e realizimit këti programit në tërsi dhe pas te kuptohet edhe sfera private që nën kupton zhvillim ekonomik lokale kështu me radhë. Ju falënderit shumë. Zotri Murtezani, njëtë edhe për juve, nëse nuk keni kuptohet replik nga këto që e tha, që ka premton Levizia Besa për komunën e Sarajt për këtë 4 vjeqar? Që të jemi qartë fillimisht. Do në dhëmë, ne këtë garë zgjedhore nuk e kuptojmë si garë midis subjekteve politike dhe kandidatve që garojnë, emrave që garojnë. Ne këtë garë e kuptojmë si garë dhe përbalje midis ideve, ofertave dhe programeve që ne si kandidat do t'i ofrejmë para barnove të komunës Sarajt dhe ne pikrish këtu jemi për këtë program. Ajo që ne ofrojmë para banorve të komunës Sarajt, sigurisht se kemi azhuruar të gjitha të dhënat, nga gjitha vendbanimet, për nevojat dhe hallet dhe kërkesat që i kanë banorët e komunës Sarajt. Programi ynë është i përbërë nga disa shtylla, nga disa objektiva, duke patur parasysh zhvillimin ekonomik lokal, arsimin cilësor, turizmin, kulturën, sigurin dhe rendin shëndetësin në komunën dhe Sarajt, pjesën e investimeve dhe zhvillimit ekonomik lokal, komunën transparente dhe disa shtylla tjera. Ne sigurisht se do kemi kohë që të elaborojmë gjitha pikat. Për shembull, nëse fillojmë nga arsimi se çfarë premtojmë para banorëve të komunës së Sarajt, në programin ton kemi para parë ndërtimin e dy çerdheve, dhe atë në fshatin Bukovic, qerdhe me kapacitet për 80 fëmijë dhe në fshatin Krushopek. Pse në këto dy vendbanime? Këto dy vendbanime për shkak se qerdhja në Saraj është e mbi ngarkuar me
me fëmijë dhe konsiderojmë se nëse bëhet hapja edhe dy çerdheve tjera të reja, fshatin Bukovic, do mund të edhe fëmijët e asaj pjese që janë të rrethinës së fshatit Bojan, Bukovic, Kopanis, Laskarc, ta mund të gëzojnë, të drejtën e edukimit parashkollar. Çerdha në fshatin Krushopek është që do i mbuloj fshatrat Llok, Krushopek dhe Gërçet, dhe gjithë kjo është e projektuar që mbrenda mandatit 4 vjeçar të realizohet si premtim. Faleminderit shumë. Zotë Rrëpezhiti, sigurisht për realizimin e këtyre projekteve do duhen edhe mjete financiare. Ju tani veç më e keni përvojën se prej nga thithen këto mjete, na elaboroni, ju lutem për 2 minuta në vazhdim se cilat projekte do të kenë prioritetin dhe prej nga do të siguron mjetet. Normalisht që njerëzit kur zgjedhin të parin e vetë, llogarisin edhe në realizimin e këtyre, pasi që ne nuk jemi ndërtues që me kompanitë tona private dhe do ndërtojmë një objekt shpejt e shpejt, e kështu me radhë. Gjithë kjo parashen një planifikim, një dinamik dhe prioritete dhe administrata komunale ndahet, ekipi që punon i ndahet disa segmente dhe arim. Unë nuk e mshet që kom pas mbështetjen e institucioneve qëndrore dhe një bashkëpunim të shkëlqishëm se gjërat e mëdha nuk realizohen vetë. A kur jemi te prioritetet, prioritet do tjetë gjithçka që është e shkrujtme në program, se është princip edhe imi, po në fund fundit ne jemi edhe si subjekt politik, jemi parti e fjales, që mbajmë fjalen kur premtojmë dhe realizojmë, dhe nëse ka dhe një ngecje, gjithmonë dalim dhe ja uspjegojmë qytetarve për cilat janë arsyet e ngecjes, vonesës e kështu me radhë, dhe nëse qytetarët dhe gjithë bashkarisht e kthejmë kokën mbrapa, gjithatë që i kemi premtu, qytetarëve të komunës Saraj i ka, funksionojnë, dhe është një komunë shumë, do kisha thënë, e preferume për shumë elemente tjera, kur është e preferume për biznesin privat që investitorët, qofshin vendas apo të jashtëm, kuptohet që është shumë e dobishme. Prioritet normalisht që do të ketë arsimi, reformat në arsim, dhe kam bo planin, programin se si do të realizojmë atë, shumë tablet për çdo nxënës të klasës 4. Në shenjë respekti për filloristët do të dhurojmë çanta dhe pajisjet e duhura për fillim vitin shkollor. Do të ketë digitalizim, të pjesa e digitalizimit faktikisht, kabinetet e informatikës do të jenë të pajisura tërësisht me gjitha elementet e duhura. Çdo mësimdhënës do të jetë i pajisur me tablet, iPad apo laptop dhe kështu me radhë çdo himje do të ketë në formë elektronike njoftim që mos ketë nevojë prindërit, nxënësit, mësimdhënësit të njoftojnë veç e veç dhe t'i kërkojnë fëmijët e tyre apo arsimtarët e tyre dhe shumë elemente tjera që janë të rëndësishme për një arsim cilësor konform sfidave të kohës pas pandemisë COVID-19 që janë edhe reformë gjithë përfshirëse, jo vetëm në vendin tonë, në region dhe më gjërë, dhe unë, nëse marë mandatin, do e përgadis dhe qënë vitin e parë, këto do të qënë ditët e para, do të fillim të realizojmë në tërsi të gjitha që janë parapame në pjesën e arsimit me prioritet. Nuk dëgjum diçka shifra konkrete se për cilin projekt sa mjetë e jenë nda, mirë po sigurisht se do të kemi mundësi të elaborojmë më tutje. Pa tjetër. Zotin Murtezani, 2 minuta, replika po 2 minuta? Jo, pjesën timit. 2 minuta do thotë në vazhdim se qka ofron programi ju, mundësisht, konkretisht cili projekt dhe sa mjetë do të nevojitën për to. Që të aplocoj pjesën e parë, se ndoshta nuk arita të aplocoj, për çerdhen që thash në fshatin Bukovic, bashkëpunimi kuptohet se do bëhet me Ministrinë për punë dhe politikë sociale, për shkak se janë brenda kompetencës së asaj ministrie. Si pas projektimeve tonë, ajo çerdhe do kushtoj diku 300.000 euro, dhe çerdhe në fshatin në Krushopek do të kushtoj diku 200.000 euro. Këto janë projektimet tona, sigurisht se këtu do të ketë ndikime edhe pjesa e buxhetit komunës, por kryesisht investimi do të jetë përmes Ministrisë për punë dhe politikë sociale. Koncentrimin e këti programit du të fokusojmë diku tjetër. Te zhvillimi ekonomik lokal, që është një temë shumë e rëndësishme dhe shumë me interes për publikon. Planifikojnë në mandatin tonë, në programin tonë, sjelljen e dy investitorve të huaj nga diaspora shqiptare, të cilët kanë interesim në komunën e Sarajt të investojnë në hapjen e dy fabrikave, me një investim 5 milion euro. Njëra fabrik për prodhimin, për përpunimin dhe prodhimin e letrës dhe kartonit, dhe fabrika e dytë është për përpunimin dhe prodhimin e plastikës. Bëhen fjalë për 300 vende pune,
tek fabrika që është me letër dhe karton që do të hapet, planifikohen të hapin 180 vende pune, investim 3 milion euro, dhe tek fabrika e dytë që duhet të hapet për përpunimin e plastikës dhe kartonit, planifikohen të hapin 120 vende pune. Sigurisht se ne si komunë do të lehtësojmë këtë investim privat duke ndihmuar përmes administratës komunale, duke i ofruar edhe gjitha shërbimet e nevojshme që biznesi të jetë i akomoduar brenda territorit komunës Saraj, nëse ka mundësi do t'i gjejmë edhe tokë publike, si pas planit urbanistik kuptohet, që të mund njëtën tokë ta blejnë, dhe të kundërtën ata janë të interesuar të blejnë edhe tokë private për hapjen e këtyre dy fabrikave. Dhe rrisia e tretë në programin tim është që përsëri herë në komunën e Saraj do të hapin tregun e gjelbërt për pemë dhe perime. Ne kemi një pjesë madhe të popullatës që merren me bujqësi, blegtori dhe agronomi, dhe mendoj se është koha e durë dhe momenti shumë i përshtatshëm për hapjen një tregu të ri në Saraj. Faleminderit shumë zotri Murtezani. Zotri Vegjeti, prapo kthehemi tek ju, sa realisht komuna ka qenë transparente dhe ka pasur atë llogaridhënien gjatë 4 viteve të kaluara? Sa realisht keni informuar qytetarët për ato mjete të cilat janë harxhuar, ku janë dedikuar ato mjete dhe për çka janë? Kur thash që jemi në komune në zhvillim e sipër, i kam parasysh gjitha elementet se pa pas hapësira, pa pas kushte, dhe nuk mund t'jesh edhe aq efikas në pjesët që janë shumë të rëndësishme të transparenca e kështu me radhë, dhe nuk kishim hapësira të mjaftueshme, dhe në bashkëpunim me Ministrinë e Financave arritëm që të krijojmë një objekt komod dhe tash kemi kushtet e duhura, dhe jo rastësisht në programin tim parashon vazhdimin e ndërtimit dhe të një objektit shtes që t'i krijojmë gjitha para kushtet konform trendeve kalëvis koha dhe kalëvizin drejtimet e zhvillimit, pasi që qeveria e Republikës Maqedonisë Veriut vetëm se ka miratu një vendim që të shtohen mjetet që burojn nga TVSH-ja si burim kryesor dhe nga tatimi personal, dhe ne planifikojmë të kemi edhe një objekt aty ku do rrisim transparencën, ku do rrisim gjitha shërbimet, dhe çka është më e rëndësishme, do vazhdojmë që t'i tërhekim njësit rajonale, qofshin bujqësisë, qofshin të agjensionit për punësim, qofshin qendrës sociale, qofshin hyrat publike, që kanë të bëjnë si shërbim i drejt për drejt dhe më i afërt i qytetarëve, sektorin civil ku do e kemi, do krijojmë një sallë pak më të madhe për debate edhe me qytetarët që të jenë pjesë e vendimarrjes së kështu me radhë, pasi që këta hapësira tash na krijojnë një komoditet për punë, po kuptohet që me atë që do e realizojmë këtu në programin tonë, lokacion kase, për herë në programin tim, kur them do e ndërtojmë, është i parapam edhe lokacioni. Kemi të qartë se ti mund të thush që do e bëjmë, për nëse me planet urbanistike nuk është e parapam aty, sigurisht që Hasimi dhe kolegët tjerë nuk kanë informacionin e durë si duket, nëse nuk ka plan urbanistik që ta lejon ndërtimin e një objekti me dedikim të tilë, edhe është e pa mundur që të realizohet. Dhe pas beqenë se jemë në fund kësaj, për korektes du të respektojë, do vazhdojmë me pyetje tjera pas. Ok, zotëri Murtezani, 2 minuta në vazhdim për ju, sa ka qenë komuna transparente dhe sa ka dhënë llogaridhënie në drejtim banorëve se realisht ku janë shpenzuar mjetet e komunës, të cilat sigurisht e rrjedhën nga taksa paguesit e të ardhurat tjera të cilat vinë në komunë? Mirë, për ta verifiku transparencën e komunës, mund ju të hapni vetëm vetë faqen e komunës e Sarajt, dhe do të shifni se qëfar ka atë. Do të shifni se ka budgetin vjetor që e miratojnë, do të shifni se ka borgjin që kanë lanë dhe i disa kompanive, statutin e komunës, dhe për korektese dhe 2-3 dokumente tjera. Realisht, unë mendoj se në komunën e Sarajt, transparencët do të jetë shumë ma e lartë, e kam fjallën për hargjimit të kretarit komunës, e kam fjallën për hargjimin e sektorit, e kam fjallën se sa kanë kushtuar projektet, gjitha ato të ngjiten dhe të faqen e komunës, që të mund banorët e komunës Sarajt kënë qasje për të aparë se sa janë shpenzuar mjetet e komunës Sarajt. Sa për informacion, si pas qendrës për komunikim qytetar, që ka bërë një analizë, nga gjithë se 97 institucione, komunës Sarajt delet 89 me transparentë. Dhe funda që kam lexuar, si pas hullumtimit nga fundacionin Metamorfozis, projekti USAID-it, komune e Sarajt konsiderat me transparentës financare 27%. Dhe kjo është qasja ime dhe bindja ime se sa është transparente komune e Sarajt.
Okej, okay, më falënderit shumë. Nëse nuk ka replikë, zotëri Bezhiti, kalojmë tek pyetja tjetër. Një nga problemet sigurisht në gjitha ato komunat rurale paraqet edhe gjendja me infrastrukturën. Sa realisht komuna ka bën këtë drejtim në asfaltimin e rrugëve, po edhe që ka pas edhe rrugica të tjera të cilat janë bërë me bekaton e kështu me radhë. Mund të na numëroni, do thotë se ju zakonisht i numëroni këto me kilometra? Po. Dhe në gjatë këti mandatin ne kemi bo asfaltimin e, se kuptohet prioritetet i bëjmë si mbas sa është dëmtume, fillimisht e bëjmë në Kopanic, jemi duke vazhdu në Bojon, Ravic, Bukovic, si vendbanimet tërsisht që lidhen me asfaltim, shtresa e ditë në vendbanimin Glumov ka qenë fillim mandatit, dhe kuptohet në Saraj që janë lagje më të mdoja, që kemi arrit dyti të përmbyllim në Gërçec, në Kondov, në Sfillare, të Poshtme, dhe në gjitha vendbanimet kemi bo asfaltim dhe bekatonizim të rrugicave, apo rrugve, se ka rrugë edhe ku bëjmë me bekatonizim, shka ku se qytetarët në një të ardhme të afërt, nëse kanë të bëjnë ndonjë ndërhyrje, më leti tërhek dhe prapë rikthejnë dhe nuk dëmtohet me premje të asfaltit, dhe gjitha këto i bëjmë në bashkë bisedim, bashkë punim edhe me qytetarët e vendbanimeve apo lagjeve përkatëse dhe para prakisht i konsultojmë ata dhe kështu më radhë. Dhe ka edhe shumë projekte tjera, për shembull për Sfillaren e Epër me mjetet i kemë siguru, projekti është i nënshkruajtur me leje ndërtimi me gjitha, banka e huaj që është pjesë e këti procesi, kërkon edhe një elaborat shtesë, po shkaku i çështjeve pronësoro juridike, janë disa familje nga Sfillarja e Poshtme që binë pjesën e Epërve dhe nga Sfillarja e Epërme që duhet ta rrëmbullaksojmë dhe në pranverë edhe Sfillarja e Epërme të rrëmbullaksohet me rrugën kryesore, pasi që atje shalom, kemi ndru rjetet elektrike, kemi ndru shumë çështje tjera edhe kanalizime këtu që kanë bënë dhe ujësjellëse, rezervuar të ri në vendbanimin Rrashë, dhe vazhdojmë të bëjmë projekte në kontinuitet, Saraj, Ljubi, Gërçec, Krushopek, Krushopekun e kemi lidhë pjesën poshtë me Krushopekun e Epër, edhe kështu me radhë vazhdojmë për... Keni bëvë një përlogaritje gjatë këtyre viteve sa mjetet e në hargju pikrish në infrastrukturë? Po mjetet komuna... A përse ishtë dikun? Mjetet i bën komuna në dy drejtime, do më dhënë, nga bugjeti i vetë, dhe nga ata që ne arim që ti hartojmë si projekte, dhe ti fitojmë në gjatë aplikimeve, dhe kjo është shkathësia e çdo kryetarit komunës, çdo komune që të arrin të bënë. Dhe sigurisht që për krejt këta punë, unë normalisht kom strategjinë edhe timen të shpalosjes programit, dhe të flasin qytetarët me bindjet plotë e me 17 tetor dhe në mbrëmjen e 17 tetorit, bashkarisht dhe dëgjem vlerësimin për punën që bëjmë. Falënderit, zotëri Bezhiti. Zotëri Murtezani, 2 minuta në vazhdim, çka realisht se si është gjendja në infrastrukturë në komunën e Sarajit dhe sa realisht duhet investohet aty që të sjellet në një nivel të kënaqshëm? Sigurisht se ne kemi bërë edhe një monitorim situatës gjendjes faktike të rrugëve, atë që e tha zotëri Bezhiti ka pas edhe premtim për Sfillaren e Epërme se do të asfaltohet rruga. Planifikojmë që në mandatin tonë atë rrugë, nëse marrim mandatin, ta asfaltojmë. Pjesa e fshatit Bukovic ka problem njëjtë, sidomos pjesa hyrëse e fshatit e rruga. Një pjesë e fshatit edhe në Rrashë, jo e gjitha, ka problem me asfaltimin e rrugës. Sigurisht se disa nga lagjet e vogla, zoti Bezhiti i ka bekatonizuar, pa dashur me humbur si punë dhe si aktivitet që e ka bërë. Pretendojmë që me marrin e mandatit to, me një monitorim dhe me një vëzhgim më të detalj, do t'ju japim përparësi gjitha rrugëve dhe rrugicave të cilët janë prioritare për asfaltim dhe ndërtim. Pjesa e matkës që është temë në vete, sigurisht se edhe matka si qendër turistike, ka nevoj për asfaltimin e rrugës, edhe pse është pjesë e kompetencës e ngatrume me kompetencët edhe me qytetin e Shkupit, edhe parku i Sarajit pjesa hyrës ka nevoj të asfaltohet. Me gjitha të, ne me marrin e mandatit do të vendosim prioritetet tona se cilat rrugë dhe rrugica do duhet të jenë prioritare për fillimin e ndërtimit dhe asfaltimit. Faleminderit shumë. Zotëri Bezhiti, po një minutë replikë. Matka nuk është që nga drume me kompetencat e qytetit Shkupit. Tërsisht janë kompetencë të komunës Sarajt
dhe për çdo gjë që bashkëbisedojmë edhe me organizatat e huaja edhe me institucionet qendrore, ne vetëm shkaku se jemi komuna si në kuadër qytetit Shkupit, tatimet bëhen i pjesë e pagesave në qytet Shkupit e kështu me radhë, dhe ata kanë obligim në mirëmbajtje të rrugës kryesore prej Saraj deri në Mat. Aty e kisha fjalë. Tjetra realizimi e kështu me radhë, gjitha janë kompetence e komunës Sarajt dhe nuk ka të ngatruar asgjë. Ata kanë detyrim natë që e bëjnë qytetarët e komunës Sarajt dhe e bëjnë faktikisht pagimin e tatimit e kështu me radhë që ndodhet. Atëherë bie që ne si komunë të asfaltojmë atë rrugë. Dhe jo rastësisht është në programin tim edhe matka e poshtme, domethënë rruga kryesore dhe është një rrugë ansore që ansore, gjatë vikendit bëhet realisht një tollovi shumë e madhe dhe kuptohet rrisia e turizmit, në pjesën e turizmit nuk është më vetëm asfaltimi i rrugës dhe rruga tjetër ansore dhe ku planifikojmë të krijojmë në bashkëpunim me UNDP një ndërmarrje publike, por edhe asfaltim, infrastrukturën nën toksore për matkën e epërme dhe kemi tre verzione të zhvillimit të turizmit në pjesën mbi fshat të matkës e epërme dhe do jetë një atrakcion i vërtet që do mund të lidhen edhe matka e epërme edhe matka e poshtme me investimet që janë para pavra në program. Një minutë kundër replikë, zotë Murtezani? Jo kundër replikë, vetëm plotësimi i asaj për matkën pasi që doli tema të matka. Pjesë e programit tim është që në matkë, në marrin me mandatit tonë të ndërtojmë një garaj në katër. Realisht, gjatë sezonit të verës, problem kyç i matkës është trafiku që krijohet me veturat gjatë vikendeve kur vinë turistët dhe banorët e komunës Saraj. Shpesh ka ndodhur që janë edhe irrituar edhe janë kanë qenë pak kënaqur nga organizimi. Mendoj se është nevojë më së durë që në territor të matkës, pjesën hyrëse të matkës, që ka qenë ishë kazerma e ushtrisë aty, të ndërtohet një garazh në katër me një investim 300.000 euro për sigurimin e 80 deri 100 vend parkimeve dhe mendoj se me këtë do bëjmë një zgjidhje shumë mirë për organizimin e matkës si qendër turistik. Ju falënderoj shumë, zotri Bezhiti, po kalojmë tek çështja e problemeve me ujin e pishëm, kanalizimin dhe rrjetin elektrik. Sigurisht edhe në këtë drejtim janë bërë një serë investimesh janë bërë, mund të na elaboroni diçka se çka realisht është bërë në këtë drejtim dhe si janë kushtet në komunën e Sarajt në këto tre pika? Kushtet nuk i kam gjetë të mira në këto tre pika, por konsideroj se kemi arritë që të bëjmë në disa vendbanime punë të mira, për shkak nëse e krahasojmë në sfillar në këtë mandat fol, në sfillaret e epërme, në Rrashqe, në Bojan, në Çajlan, në Glumov, në Shishov dhe në shumë lagje tjera është bën ndryshimi i tërësishëm i rrjetit elektrik. Dhe çka është më e rëndësishme, ne kemi arritë që t'i hekim të gjitha pengesat dhe jo rastësisht e fillojmë në pjesën e programit me energjetikën që kemi arritë që t'i eliminojmë këta pengesa, sidomos që kanë bënë me dislokimin e rrjeteve të tensionit, ku na kanë betë edhe tre, ku janë taksativisht të cekura në pjesën e parë, pikën 6, 7 dhe 8, për dislokimin e rrjeteve tensionive të mesëm, që tani bëhen nën toksore, që mund t'jetë penges qoftë për ndërtim, qoftë për zhvillim, dhe do vazhdojmë në tërë teritorin e komunës Sarajt, por rrisia e këtij në zgjedhjeve në programin tim, pasi që traseja kryesore kalon një pjesë e madhe në teritor të komunës Sarajt, premtim dhe e filloj programin me hartimin e projektit për gasifikimin e komunës Sarajt. Tani më ne nuk mund të edhe ta fshijim që ka komuna që kanë filluar me këtë projekt, edhe pse jemi komunë në zhvillim e sipër, ne ndjejmë kapacitetet e nevojshme që ta realizojmë edhe këtë projekt që të gjitha anëvisrit në një të ardhme të afër do të kenë dobi gjithësisht kursime në pagesat mujore të tyre, pasi që botërisht dihet që groja me gaz është më e lirë dhe shumë shërbime tjera, dhe do të kursim nga buxhetet familjare të çdo qytetari, institucioni publik apo biznesi privat. Faza e parë e gasifikimit do të fillon me institucionet fillimisht? Faza e parë e gasifikimit fillon me institucionet publike dhe objektet më të mëdha private. Po, dhe faza tjetër është për çdo anëvisri në komunën e Sarajt. Ju falenderoj shumë zotri Bezhiti. Zotri Murtezani, njëjtë edhe e cekët pak më parë me ujin e pishëm, problemin
realisht ku jenë hasë këto dhe sa komuna ka investuar në këtë drejtim, do thotë, në ujnë e pishëm, në çështën e kanalizimit dhe rritën elektrik? Për hirtë të parimit të logarithanjes dhe thirem gjithmonë në e mënta asaj, sepse Zoti Bezhjeti është kryetar komune, nuk jam unë, dhe kemi drejt kërkojmë edhe logarithanja, si unë, si kandidat, ashtu dhe... Urdhna pytë që publikisht dhe të përvej, si qytetar i komunës Saraj. Si qytetar, po të pytë. Po, urdhna pytë. A është zgjedh problemi i fshatit Bukovic me ujë? Kisha sugjeru, pytjen të bëjsh pak më mirë, se ne nuk jemi në këfis, nësë unë nuk marë pjesë në për këfizë, nëse ti shkon, ajo është problem tjetër. Po, mirë. Për shëllë, fshatë e Laskars me ujë. Po, po, dhe të japë një përgjigjes. Fshatë i Radush. Gjithë qytetarëve të komunës Sarajt. Komuna e Sarajt... Po, bashkëpisedojmë, nuk ka... Po, po, është në ndërtim të rezervarit të parë në Rash. Dhe gipat prejtë burimi kryesor deri të rezervarit do të shkojnë. Kemi hartu projekt, shtes, modern, standart, ku i ndrojmë gipat pasi gravitacioni lëvizjes të banorve, të kopanicës, tash jënë gipat mes, ne do i dzirim jashta vendbanimit që mos i dëmtojmë, se se në bëjmë punë shpejt e shpejt, veç lavdrojmë edhe të thëjna e kryma, pas të bëjmë të lashe tjetër. Rezervar të ri në kopanicë, ndrimin e gipave, do me thënë prej rashqe Kopanic, ndrimin e gipave prej rashqe në Bojon dhe gjithashtu pjesën që është një hapsire madhe buqësore që shfridzohet tok, i hekim për mes arave që jo thëjnë atjerë, mes fushave, tokave të atyre dhe e qesim rreth rrungës që ndërtohet dhe është në përfundim e sipër rruga në Bojon dhe me këtë zgjidhet problemi tërsisht, jo vetëm i këtyre vendbanimeve, por në studimin që është bon nga projektusit, si kërkus Komuna e Sarajt, zgjidhet në një të ardhme të afert, edhe për Qajlon dhe Semenisht, kurse Radusha është diçka krejt tjetër, dhe për këte jem në komunikim permanent edhe me qytetarët e Radushës, edhe me bashkësinë lokale, edhe me shumë tjerë. Kështu që unë burëm me këte që kemi arrit që të bëjmë. Dhe me thënë rezervari i parë vetëm se është duku punu, mjetet jënë nga Ministria Transportit, dhe rezervarin e dytë projektin tërsisht me studim tërë e këmë kry në këtë mandat. Një farmëleri shumë, Zotë Begjeti, Zotë Mërtezani? Zotë Begjeti, unë do kisha res mirë kuptim për mos realizimin e këtyre 7-8 fshatrave që kam problem me ujën dhe kanalizimin, vetëm e një moment. Po të kishë qenë kjoj mandati juaj i parë. Ju dhe heçni me komunën e Sarajt 12 vitë. Ju jeni në pushtetin qëndror 18 vitë. Ministrin e ekonomisë i juaj, ministri i financës i juaj, zëvens ministri i transportit i juaj. Do kësha pasur mirë kuptim në rrasë se do këshi pas një blokat nga pushtetit qëndro. Mirë po 12 vite në komunë, edhe 18 vite në pushtetit qëndro, edhe problemet pas zjedhur për 12 vite, mendoj se banorët nuk do të gjykojnë ashtu. Rëbëgjeti? Për zgjatësin e pushtetit, kanë vendosë dhe vendosin qytetarët që votojnë, që e japin atë pushtet. Kështu që unë nuk konsideroj se ti duhet kesh problem me ata që e japin verdiktin. Nuk besoj se duhet të ndosh t'i kundërshtosh për jetë gjatësin e politikave në pushtet bashkimit demokratik për integrim, që ofshin në nivel lokal apo në nivel qëndror. Mund t'i thosh qëndrimet individuale, si qytetar, ke pas të drejton të në përmjet votës të mundohesh të ndikojsh, për ja që shumica kanë vendosë kështu, dhe ne jemi në bashkëbisedim dhe folim shumë hapur, dhe pra ndaj edhe fitëm mandatin. Unë jo rastësisht e thash edhe deshtat ju ndimoj, ne nuk jemi ndërtus privat që do punem dikë. Ne duhet pa tjetër t'i tregojmë qytetarve se duhet me projekte, me standarde, ka ordhë kohat kemi standarde të mira për punë që i bëjmë. Se veç të themi të bëjmë, si realizohet, unë mundohem dhe e sqaroj të gjithë qytetarë. Jo me ndoni edhe për atë, dhe u kësha këshilu që së në fitoni se nuk tregoni edhe si realizoni. S'keni plan, dinamik, s'keni qerdhet. Unë taksativisht i kam para pa me tre qerdhet në cilet lokacionet dëndërtonë, se ka para kushte. Për shkollat, nuk mund është ti parashoj ishtë kresh shkollat, 4 sala e në parapame në programin tim që të ndërtojnë, se ka parametra, nëse nuk, unë qka do thëmë dhe bëhet këtu, kur nuk ka hapsim të pjaftushme, unë se një marë pronë ndikuj me zorat e panevojshme,
edhe i kum vërrejt, i kum analizu, ku ka vend, ka në sfilaret poshme, ka që hapsirë, sa kërkojnë standardet dhe që jenë përkufizume me liqë, sfilaret e poshme, ku do i ngërthen rashe, radush, sfilaret e për me kështu me ratë. Ku ka vend, ka karshi stadiumit Shishov, ati do e lotësoj. Ku ka vend, në Bukovic, edhe atë me kombinime tjera ka vend Bukovic, se do të ndërtojmë edhe sol sporti. Ne nuk mundemi njënin projekt të dëmtojmë projektin tjetër. Pra ndaj ne fitojmë, se kemi projekt, plan dhe si do realizohen ato, se mund të themi kjo të investimet private, po edhe në programin tim ka qenë, për parësi absolute do të kenë investitorët vendas pasi që ne mburemi me investitorët që janë të shumët në numër në komunën e Sarajt. Edhe ligji nuk mund t'ja ndalon askujt, dhe jo rastisht me politika tona, ne kemi kriju vendet reja pune, edhe në segmentin privat, pasi që ju kemi mundësut që t'i zgjerojnë kapacitetet e tyre. Dhe janë në ndërtime si për edhe disa objekte private, që normalisht ju kanë nështru gjitha procedurave ligjore, dhe sigurisht që do i shohish në fillim mandatit, si do pritën shiritat, do fillojnë ata investitorët punojnë e kështu me radhë, pra ndaj ka një plan, një dinamik, një program, se si fillohet një projekt dhe si përfundohet një projekt. Faleminderit shumë. Zotër Murtezani, po fillojmë me pyetjen e radhës, sigurisht një nga temat më kyqe dhe më problematike është në çdo shoqëri dhe kyqe mund ta them është çështja e arsimit. Çka ofron programi juaj zgjedhor në aspektin e arsimit duke filluar që erdhë shkollën fillore dhe shkollat e mesme? Si është gjendja e shkollave fillimisht? Çka duhet përmirësohet në drejtim dhe çka duhet ndërtohet që nga fillimi? Tek pjesa e arsimit i përmenda dy çerdhët që mos përsëriten. Do të kemë prioritet gjitha shkollat që kanë nevojë për merremetim të pjesës ndërtimore të jashtme dhe të mbrendshme. Do t'i frizojmë gjitha shkollat me mjete bashkore pune, e kam fjallën me banka, me karike, me drasa, me sende që janë elementare. Planifikojmë që çdo shkollë, çdo klasë të ketë projektor dhe çdo shkollë të ketë leximore dhe bibliotekë. Kur i thoni këto karike, banka, gjitha këto, mendoni se nuk i kanë tash si pas standardeve të tjere? Një pjesë e shkollave i kanë, një pjesë jo. Atë pjesë që si kanë, me marrin e mandatit tonë, do t'i kompenzojmë. Po, mjetët nga do t'i sigurojmë? Nga Ministria e Arsimit, në bashkëpunim edhe me komunën, edhe me donacionet e huaja që do t'i thithim ne si kretari atë shumë i komunës. Një faleminderit shumë. Zotër Bexheti, realisht si është gjendja e çerdheve, shkollave, potencu disa investime, kjo është segmenti kryesor për atë edhe cekët si një nga shtyllat kryesore të programit tuaj. Ku do të fokusohet programin? Natyrisht, programi më tepër është pasi që punët rrjedhë se do të vazhdojnë për pjesën e infrastrukturës, me qenë se në këtë mandat pjesa më e madhe ka qenë investimi jashtëm, në më thënë të objektet, nërimin e dritareve, fasadave, pulazeve, kulmeve, dhe kështu me radhë, oboreve, e kështu me radhë, dhe shumë çështje tjera, tani konsideroj dhe ju ofruj gjithë qytetarve, gjithë mësimdhënësve, gjithë punonjësve në arsim, apo në segmente që janë të parafërta me shkollat, qerdhe, e kështu me radhë, që politikat e komunës Sarajt në qeverisjen ti me 4 vjeqare nëse fitoj mandatin, do tjenë aspektin e prendshëm, dhe në kuadër të reformave që janë të parapame dhe të detyrushme me ligjë dhe ne do të akryojmë kushtet dhe besoj se kemi mjetet të mjaftushme, ka mjetet të mjaftushme edhe nga me një menaxhim të mirë edhe nga komunë, vetë nga vetë komuna e Sarajt, pasi që përveç blok dotacioneve, gjatë hartimit të bugjetit, projektimit të bugjetit, kryetari komunës ka drejt ju propozon këshiltarve mjetet shtes nga tyra tjera dhe t'i mbulon. Kështu që problem më të vogël do e kem pjesën e sigurimit mjeteve, pasi që këmbo një analiz të thukt se sa mjete do mduan minimalisht për realizimin e gjithë kësa që e premtoj dhe i kom të ndajtëra në segmentet të veçanta pre ku do sigurohen pjesa që është për arsimin apo tjerat, pjesa që ka të bëjë me infrastrukturën, kuptohet që do aplikoj në x institucione, ku mendoj se do arrit që ti sigurojmë ato mjete, për çerdhet janë në gjendje të mirë dhe nuk ka nevoj, ati vetëm ka nevoj zgjerim përveç tre çerdheve që janë në program, ka nevoj edhe për një zgjerim të çerdhes ekzistuese në Saraj, pasi që ka hapsirë, dhe Saraj është vendbanimi qendër ku gravitojnë gjitha vendbanimet, dhe për respekt
të Kërkuzve, do e kam pjesë programit edhe zgjerimin plus qerdhes së Sarajt. Po, Zotri Murtezani, po kalujem do thot tek ambienti jetësor, tek gjelbrimi dhe mbeturina. Po. Si është gjendja reale në komunën e Sarajt tani, për 2 minuta në vazhdim dhe qka duhet përmirësohet, qka realisht ju ofronin në drejtim? Mirë, për gjendjen e mbeturinave në komunën e Sarajt, atë mund të lehtësisht ta verifikojmë edhe ne edhe ju si gazetarë. Merrni boni një xhirim në gjitha vendbanimet e komunës së Sarajt, shkoni te liçeni Treska, shkoni rreth lumit Vardar dhe Treska, do ta shihni se çfarë gjendje është gjendja e mbeturinave dhe organizimi i ndërmarrjes publike komunale në Sarajt. Megjithatë, ne jemi këtu për të ofruar programin ton. Ne në programin ton kemi parapar një investim gjithashtu privat, ku presim nga një investitor shqiptar që jeton në diasporë, në Zvicër konkretisht, të vi të investoj në komunën e Sarajt, një qendër për riciklimin e mbeturinave me një investim 2 milion euro dhe hapjen në 70 vendeve të reja të punës. Pse na duhet qendra për riciklim? Na duhet për shkak se ai si investitor në komunën e Sarajt do të organizojë që gjitha vendbanimet vendos vetë personalisht me investimin e ati, kontenjer për qelq, plastik dhe letër, dhe të njëjtat çdo 2 ditë, çdo 3 ditë të organizoj me kompaninë e vetë dhe mjetët e veta private tim bleth në gjitha teritorët. Kjo neve si komunë na ndimon shumë, për shkak se do të hapen edhe vende të reja të punës, dhe kjo si investim privat që do vijë në komunën e Sarajt, do të alecoj edhe punën e ndërmarrjes publike komunale, e cila realisht nuk është edhe funksionale sa duhet. Ne si komunë do t'i ndihmojmë kësaj kompanie në marrjen e licencave nga Ministria e Ekologjisë, në marrjen e lejeve për ndërtim dhe në hapjen e mundësisë që të funksionojë përmes inkubatorit biznesit, zyrës së inkubatorit biznesit, e cila do t'i afrojë asistencë juridike, asistencë për realizimin e biznes planit dhe gjitha procedurave tjera juridike që i duhet si investitori huajnë në komunën e Sarajt. Faleminderit shumë, zotri Murtezani. Zotri Bexheti, sigurisht Bashkimi Demokratik për Integrim në këto zgjedhje hyn me programin e saj Blert. Aty është fokusu, dhe në thotë gjithaj fokusi kryesor i kësaj kampanje. Realisht, si është gjendja duke debatuar tash me gjitha komunat, po shofim realisht një problematik shumë e madhe me çështjen e mbeturinave, si është gjendja në komunën e Sarajt? Ka nevoj shumë për të bërë, dhe ndjej mafcin, kapacitetet e dura që t'i bërë. Në këtë mandat këmë përpilu projekt për dilument, rekat e vogla, prej në Bojan që fillon deri, të më thënë Laskarc, Bukovic, Semenisht, Arnaqije, për me poshme, deri në Glumov, gjithashtu punohet edhe pjesa e rekës për dy sfilarët, që i konsideroj shumë të rëndësishme për këtë agjendë të gjelbërt. Gjithashtu, komuna ka ndajt mjetë dhe katër maqina të reja ka blet për ndërmarjen. Për herë të parë ne duhet jemi objektiv dhe duhet flasim shumë hapur. Për herë të parë në 90% të teritorit komunës Sarajt bëhet grumbullimi i bërdhoqeve nga çdo anvisëri. Tash do fillojmë edhe me një vendbanim tjetër, domethënë që i komunikojmë me ata, dhe ata 4 maqina që i kemi blet kamion janë në shërbim dhe në funksion qytetarëve. Për herë të parë, arritëm që të sigurojmë një fshis që do të depërton edhe në përlagje, po nuk do është e pa mjaftushme me një gjithaj teritor që mbulon dhe jo rastisht në programin tim parashien edhe mjetet tjera që do të siguron për ndërmarjen, digitalizimi edhe i ndërmarjes që mos mundon qytetarët prej një vendbanimi më të largët për një pagesë dvije deri në komunë, për të mund të bënë në aspekt, edhe pse edhe deri tash ka pas mundësi të këtila, po pak janë shfrytzu, tash do i forcojmë kështu në mënyrë më të mirë që të mundon të i bëjnë, dhe ka nevoj edhe për shumë elemente tjera, po duhet të apranojmë që shemë parku i Sarajt është ndër më të vizitumit, aty nga ka ndimu edhe njërës të biznesit privat në ndryqimin e kështu me radhën bashkëpunim me komunën, po edhe parqet dhe gjelbrimet kanë bërë një mirë mbajtjet mirë, kemi bo park, kemi mbyllë dronjën këtë mandat dhe sigurisht që do e sforcojmë edhe shumë e më shumë pasi që nevojat janë shumë të mëdhaja dhe parashojmë edhe pastrimin e lumit Treska, edhe pastrimin e lumit Vardar dhe kështu me radhë dhe kretë këto ne duhet të tirëmbullaksojmë pasi që përveç që janë ka të bëhe me pastërtin ne realisht
do eliminojmë rrezikun edhe të infeksioneve realisht që mund paraqiten nga hudhja e pakontrolluar e krimit deponive kështu me radhë. Zotë Bexheti, një bujë e madhe ka bërë, do thotë, largimi i kamp shtëpizave tek liçeni i Treskës. Mund të na elaboroni se çka është paraqen mbas të planit për ndërtim atje? Ajo është historinë vetë, ajo buja, ata e kanë shfrytzuar gjatë kohë. Dhe historiku e asaj tokës, unë jam i Glumovës. Historiku i asaj tokë është që është marrë nga banorët e Glumovës, kryesisht. Dhe gjatë menaxhimit i kanë lënë që t'i përdorin. Ne nuk mund të rim peng për 250 vjet pse e shfrytëzojnë dhe mos mund ta krijojnë. Ai objekt është tërësisht i shkatruar. Tërësisht është i shkatruar. Unë e njoh me plombat pjesë tokës. 200 metra në kom larg shpejtë se kam himjen. Edhe e njoh me plombat pjesë tokës. E çka ndodhi shpejt bëhet ashtu bëhet. Dhe ka pas për cilat arsye unë i di, po jënë gjata për t'i elaboru, dhe kuptohet që këtu ka qenë, se kanë mendu se ajo është vendim mirë, prapa e kanë lumin Treska, dhe ajo ishtë penges për realizim. Se pra ti thashe dhe pak më erët, zotit Murtezanit, duhet me ditë se si realizohet një projekt, në katastrë nuk të evidenton, kur t'jen të paranume, apo të palargume. Qëka është parapo t'ashtë të ndërtojt aty, apo... T'ashtë është parapo me konform trendeve të kohës, që t'jetë përsëri e ritheksoj ashtu si që e kum premtu, dhe ashtu e kum realizu edhe planin urbanistik, me gjitha ata që kanë qenë të premtu me para qytetarëve, dhe ju siguroj sa i plan urbanistik gjatë realizimit që në fillim mandatit që qeveria dhe duhet të panë thirin, jo... komuna, se zonat e lira turistika ashtu shkojnë dhe për mu nuk është do një penges, për mu është përëndësi që të vëndot në funksion dhe ketë edhe pjesë publike, këmbajt logarie dhe për gjelbrimin, do më dhënë, ju e dini që e bëna publike para kretë gazetarëve se kishte lajme të reshme, se jo dhe ndërtojt aty ndërtesa, jo kështu, jo ashtu, edhe dhe jetë pjesa e ujit, liqenit do mbetet e tëra, do më dhënë, këmbajt logari gjatë artimit të projektit për gjithë shka në detaje, dhe me mburje them që do jetë një pres që në fillimin e par të pjesës që është në mandatin që vjenë për komunat, qeveria ta bën shpalljen publike, pasi që janë plotësu kushtet edhe pengesa e fundit administrative që kishte të bëhe pas skadimit ligjit për legalizimin një çështje që mbet si kontest që duhet të vazhdojnë dhe kishte dilema a duhet vazhdojnë a jo pas skadimit të afatit, tash parlamenti e miratoj, dhe do jetë një projekt shumë i mirë dhe shumë dobi prurës, jo vetëm për atë pjesë, po edhe do e ndimon edhe turizmin, edhe bujqësin, edhe gjithë shka që ka të bëje me zhvillim ekonomik lokal, po pse jo edhe më gjërë në komunë Saraj. Dhe jo rastisht, pas taj ne parashojmë një shëtitore, ku bashkohet Lumi Treska me Vardar në Saraj, deri në Matkë, se liçeni Treska është në mes, këto është parku i Sarajt dhe Matka, që thamë që do krijojmë në programin tonë. Qytetarët të lidhë qytetëria. Po, që do të lidhët e tëra. Falënderishëm. Zotë Murtezani, keni qenë ju një ori për punimet të cilat bën atje dhe planet të cilat po hartohen, si kanë reflektu të kju? Unë kam vetëm një ori. E di që liçeni Treska ka qenë premtim, se do revitalizohet dhe vendoset në funksion, që në kone Zotit Bekim Murati, që në vitin 2013, edhe aje ka patë si premtim të, pas të Zotit Bexheti në vitin 2017, kur erë kryetar komune, e premtoj si do të vendose më renda mandatit 4 vjeqa në funksion, me këto 300 milion euro dhe 1500-2000 vende pune, unë kam një ide tjetër për liçeni Treska. Pasi që liçeni Treska, ma erët nuk ka qenë prone komunës Sarajt, ta shmo është vetëm se prone komunës Sarajt, si pas ekspertve, për zhvillim dhe ndërtim, që kam bënë një studim fizibiliteti. Ata konstatojnë se, për vendosjen në funksion të liçeni Treska, nevojitën maksimum 3 milion euro. Ne kemi në komunë edhe ndërmarin komunale për liçeni Treska, e cila momentalisht nuk është funksionale, mendojmë se me vendosjen, me investimin 3 milion euro, liçeni Treska do të vendoset në funksion të plot, në bashkonim me ndërmarin publike për liçeni Treska, do vendosen edhe biletat për pages për turistët që do hynë brenda, dhe me të njëjtat mjetet që do thithen dhe meren nga
turistët dhe vizitorët, konsideroj se ne si komunë mund të mbajmë me vetë financim liqenin të ESKA në përdorim. Edhe diçka tjetër, tek pjesa e parku të Sarajt që e përmendët, parku i Sarajt fatkecish për momentin vetëm mirëmbahet dhe i shfridzohet si shëtitore. Në parkun e Sarajt nuk ka pasur investim, janë bërë disa lojra për fëmi nëse nuk ga bëj është investim nga kompania private Skops Kapivara, ndryqimin e di që e ka bërë një biznismen privat, nëse është gabim mund të më kërëtë. Nuk është livad pat zot, ato e bëjnë në bashkëpunim me kompani. E kuptoj, po që është investim privat. Ti është korekt, nuk është privat. Është në bashkëpunim me komunën dhe ne kemi memorandume për bashkëpunim. Unë kam një plan. Komunaj caktohet lokacionet se ku do të bëhen. Po. Investimi është privat, i ndryqimi të kam pjallë. Vete theksova që po. Po. E ta, unë kam një plan për parkun e Sarajt. Në bashkëpunim me Agjencionin për Rini dhe Sport, të investojmë në parkun e Sarajt, se s'ka investim, ka vetëm mirëmbajtje dhe shfrytëzohet vetëm si shqiptitore, te godina e fushës së madhe të parkut e Sarajt, se ka edhe 2-3 fushat e vogla, te godina të investojt, që ja e godinë të bëhet e gatshme dhe funksionale, shfrytëzohet nga turistët dhe vizitorët e ligave të sportit që vinë aty, të rrethohen stadiumet, sepse janë të pare thume, mund të vizitoni edhe vetë do të shimni, se s'ka asë rjetë ato shtilat, nuk kanë asë rjetë për topi ku shutohet. Stadiumet e vogle që janë aty mbrenda parkut, të vendose në funksion që aty të zhvillon edhe lojrat të ndryshme basketbolit, handbolit, tenisit. Sigurisht pyetja e radhës është pikrisht tek sporti. Ka mund si një pyetje, si do bëhet? Do bëjmë një projekt. Bashkë m'interesant. Po, se nuk flasim për meç. Kemi dalë debat, flasim për fakte. Ne si komunë, do bëjmë një projekt. Me njëtim projekt do aplikojmë të Agjencioni për Rini dhe Sport. Agjencioni për Rini dhe Sport ka finansu dhe ka sponsorizu shumë fusha sporti. Tash me atë projekt, ne si komunë, do aplikojmë dhe kërkojmë mjetët që njëtët kushtet që i ka, për shemu, komune e aerodromit, e Kisela Vodës e tjerave, ta vendosim funksion edhe komunën e Sarajt. Po. Zoti Bortezoni, gjatë përpilimit programit, u ka dashtë bësh pytje, a ka plan detal në fuqi për atë piesë, dhe nëse e ledzon piesën tonë, konform politikave qytetit Shkupit që për vitin 2022 parashiet plan general urbanistik, ne parashojmë dhe kemi zgjedhë kompani për plan detal urbanistik. Se pa me bo piesë plan detal urbanistik, për atë piesë nuk mund ne ti manipulojmë qytetarët se dhe bëjmë, kështu dhe bëjmë ashtu, se nuk lejohet. Kjo është njëri elementare që ka të bëhe planit detalj, se shë që pak, ose nuk doni, ose kështu thjeshtë si kolegë, si njërës e dhe thëmë, edhe te pjesë e liqinit. Pa mi pas planet urbanistike, nuk mund të realizohet projekt, si dhe bëjsh atë projekt, dhe vizatësh, dhe bëjsh një fush sporti ati, për nuk mundet se duhet t'japsh leje për ndërtim. Dhe jo rastisht në programin e bashkimit demokratik për integrim në Saraj, parashiet plan detal urbanistiki, jo vetëm për pjesën e parku, për tërë Saraj, që të mund se si do zhvillohet Saraj periudhën, a planet generale urbanistike miraton minimum për 10 vjeçarin e ardhshëm. Dhe ne dojmë me kap hapin për fundimtar, në vitin 2022, do të ketë, duhet të të ndimoj pak në planifikim, do të ketë plan general urbanistik për qytetin e Shkupit dhe aty Saraj, se vetëm vendbanimi Saraj është pjesë e planit general urbanistik që e ngërthena të teritor, duhet bëhet plan detal urbanistik, kurse për vendbanime tjera mjafton vetëm plan urbanistik që e kemi kry për Lubinin, e kemi kry për Glumovën, është përfundime si për Shishov, Gërqec, Krushopek, Kungërthet edhe Loka, është në proces matka dhe dhe bëjmë aplikime tjera që të mundët edhe investitorët, edhe personat fizik, edhe personat juridik që t'i krynë gjitha këta vendbanime. Falënderoj zotë Bexheti, një minutë se vijemi krejt në përfundim. Zotë Bexheti, për hir të korrektis, pasi ma kontestoni ndoshta edhe inteligjencën, unë the, pasi sarritët ju t'i bëni për 12 vite, nëse banorët e komunës Sarajt i besojnë këti programi dhe ma japin shansin me 17 tetor, zotohem se 100% të premtimeve të këti programi do t'i bëjë realitet. Formën se si do t'a gjej, unë baj përgjëci, morale edhe njërzore.
Faleminderit shumë. Zotri Bexheti, jemi krejtësisht në fund, sigurisht na kanë mbetë edhe shumë tema për të diskutuar. Kisha dash tash një minutë e keni t'ju drejtoheni kamerave dhe përmes kamerave tona gjithë banorëve të komunës së Sarajit për një apel pse duhet ju votojnë juve më 17 tetor. Të nderuar qytetarë të komunës së Sarajit, duke ju shpreh falënderimet e mia për bashkëqeverisjen tonë të përbashkët për këtë mandat 4 vjeçar, unë qëndroj para jush me vullnetin e njëjtë, me gatishmërinë e njëjtë që të punojmë bashkarisht me administratën komunale, me përbërjen e re këshillit komunal që do të krijohet, që edhe e kalumja ishte këshilli komunal shumë efikas për cilat jam mirënjohës, dhe kërkojmë që të vazhdojmë të punojmë bashkarisht për Sarajin tonë të mirë, për Sarajin tonë të bukur, dhe atë që e kemi premtu t'jeni maset sigurt, me qenë se ne jemi njerëz që njihemi. Edhe politikat e bashkimit demokratik për integrim janë politika të realizueshme dhe bashkarisht do ta bëjmë Sarajin më të mirë, më të bukur, më cilësor dhe më të zhvilluar. Faleminderit shumë zotëri Bexheti. Zotëri Murtezani, një minutë edhe për ju, drejtoni kamerave dhe banorëve të komunës Sarajit. Të nderuar banorët të komunës Sarajit, unë këtë mandat që kam dalë e kërkoj besimin e qytetarëve, këto zgjedhje lokale, kërkoj vetëm një gjë nga ju. Ma jep një shansin, ma jep një mundësin që më 17 tetor të bëjmë ndryshimin në Saraj. 12 vite qeverisje me krerët aktual të komunës, pamë se ka dështim 70% të programit, pra ndaj kërkoj besimin tuaj, kërkoj shansën nga ju që këtë program që e kam përpiruar, pas zgjedhjeve të 17 tetorit, do të vendosim me njëherë në funksion dhe në zbatim. Faleminderit shumë zotri Murtezani, faleminderit shumë edhe juve zotri Bexheti që ju përgjigjet ftesës së Radio Televizionit të Maqedonisë, programi i dytë në gjuhën shqipe. Në emër të redaksisë dhe në emër tim personal ju urojmë shumë sukses që të dy kandidatëve dash zotit kemi zgjedhjet e lira, fair dhe demokratike dhe le të fitojnë më i miri. Ndërsa juve shikues të nderuar të Radio Televizionit të Maqedonisë, ju faleminderit për vëmendjen. Ne do t'ju sjellim në vazhdim do thotë deri më 15 tetor edhe emisione tjera ku do të kemi përballë do thotë kandidat për numrin 1 të këtë komunës në të cilën ngarojmë. Deri atëherë mirëmbëçit. Falënderit edhe juve për